Bismillahirrahmanirrahim, të ndëruar dhe shumë të respektuar shikues të emisionit tonë, në sante do t'i trajtojmë së bashku dëmët dhe humbjet që i shkakton shkurëzimi. Me që jemi duke folur rreth shkurëzimit, problemit të shkurëzimit, ose kur shkurëzimi është zgjidhje, kur i prish zgjidhjet e tjera shkurëzimi, ndërsa sante do të shohim dëmët të cilat i shkakton shkurëzimi. Këtu është fjala për shkurëzimin të panevojshëm, të paarsyeshëm, se për ndryshe kur ka arsye dhe kur justifikohet shëriatikisht dhe vërtetohet se nuk ka mundësi tjetër të vazhdohet jeta bashkëtuar poshtë me shkurzim, atëherë ajo është zgjidhje dhe është zgjidhja e cila mund të shkaktojë dëmë, mirë, po janë dëmët më të pakta në krahasim me zgjidhjet e tjera. Ndërsa ne sonte do të flasim për shkurzim, dëmët të cilat i sjell shkurzimi i paarsyeshëm edhe i pa nevojshëm. Fillimisht, dëmët e shkurëzimit jenë të mëdhoja, s'ka dyshimat. Sepse nuk ka lidhje që shkëputët vetëm se kamelon pasuja dhe kamelon dome. Dërsa kur flitet për lidhjen më të ngusht, lidhjen më të fort, të cilën Allah e ka quajt veslidhja më e fort, do të thotë mes burit dhe gruas, kur ndodh shkëputja e kësaj lidhje, normal që pasojat janë shumë më të mëdha. Janë shumë më të mëdha. Për atë, bashkëshortët, para se të vendosin për shkurëzim, letë mendojnë për pasojat të cilat u asjell shkurëzimi. Edhe gjitha ato vujtje, gjitha ato të loshe, gjitha të mërzi që do të pasojnë shkurëzimin, e që do të përjetojnë bashkëshortët, që do të shtjellojmë në vazhdim të emisionit, e le të analizojmë këtë, dhe a ja vlen shkurëzimi, a ja vlen për me shfry një mleft të momentit, edhe me largu një nervoz të momentit, pse janë nervozu në bashkëshortët njëri me tjetrin, ose njëri në tjetrin, a ja vlen të gjitha këtu pasoja pastaj me i vujt, edhe me i përjetu vetëm e vetëm për me shfry një inati, një mleft, edhe një zemrem të qostit. Mirë, mjaftën dëm i madhë që është kakton shkurëzimi se e gëzën shëjtanin. Gjdo shkurëzim, gjdo ndarë që bëhet mes bashkëshortëve e gëzën shëjtanin. Mirë, që ka lidhje kjo? Dikush më të bëthon që ka lidhje? Letë gëzohet kush dënë, letë hidhërohet kush dënë, kjo është jeta jenë. Mirë, unë të regoj tashi që nuk është bëjtë ka që letë. Popullit e në maherët, kër i kanë folë dikujt për mëse bo një punë caktume, ose për mëse bo një vendim caktume, që i kanë thonë? Ka thonë mobër se kështu i knoqë hasmit. Do më për deri sa i knoqë hasmit nuk është e mirë për tyje. Nuk është në regull për tyje, sepse do të knoqen ata që të urejnë dhe të dujnë të keqen. E për deri sa ata knoqen dhe gëzohen me një vendim tonin, do më thonë këj vendim është në domë tonin, sepse ata nuk gëzohen vetëm se kur ti e keq. E do më thonë, shejtoni është armiku mëj madhi i njerëzve, sidomos i muslimanve, kur a i gëzohet, bindu që e kemi marrë një vendim teje të gabuar, një vendim teje të dëmshëm për vetën tunë, sepse shejtani do në më napo neve sa më të dëmtuar, sa më të lodhur, sa më në situata më të këqija, e kështu që kur gëzohet ai, do më thonë është të napo neve keq e ma keq. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasalam thot, shejtani kryesor, do më thonë kryesor i gjenve dhe shejtanve, fronin e tij e kon deti, edhe prej aty i dërgon pastaj argatët e vetë, ose ata gjenët, si cilin që me e kry punën e vetë edhe me bo që regullime dhe me bo fesat në tokë. Si cili, që ka të mundët me bo, do më thonë mirë, po ata nuk din me bo mirë, asë nuk din me mendu mirë. Edhe tash, në mërami, ose kur t'i vjen koha me raportu, këtët me jambiri alehi sëratë sanë, vjen si cili edhe i raportan. Edhe vjen njani edhe i thotë, unë e kam arritë që vlau me prish, që mësë me full me zveti. Thotë, së pas ke arrit asë gjë, sepse ata nesër pajtohen. A i tjetëri vjen i thotë, unë e kumë arrit këtë, nuk jam u shmenin shejtanit që ka bo dam të madhë. Unë pas ke bo dam, po jo të madhë, për arsye se rikuperohet këtë dam. Mirë, vjen njani dhe thotë, unë e kam arrit me i nda një qift bashkërtor, me nda burin e pejgruas. Atëherë shejtani kryesor e afran afër vetës dhe urë thotë, ti pas ke arrit me bo dam të madhë. Unë logarit, shejtani, qysh e vlerëson shkurëzimin, e vlerëson domin më të madhë që mundet me jashka këtu, shejtoni njerëzve besimtarë muslimane. E tash, shejtoni po në mësën neve, ose për e kuptojmë për kësoj praktikit shejtonit, që kjo është shumë e dëmshme për neve. Sepse aj e vlerëson domin më të madhë, dhe aj gëzuhet më stejpëm i kur e ndonjë që e vëbashkërtur.
Atëherë, as duhet në atë nalëm edhe të mendojmë këto. Kujtë po ja bojmë qifin? Kanë po e gëzojmë, kanë po e mërzisim. E gëzojmë me shkurëzim vetëm atat të cilët, i gëzojmë me shkurëzim atat të cilët nuk na e dojnë të mire, ndërsa i mërzisim të gjithë atat të cilët i kemi dashamin. Pra ta mërziten familje e djalit, baba dhe nona. Mërziten familje e vajzës, baba dhe nona. Mërziten ata që të kanë ndosht, hakikat për hirtë Allahot, të kanë ndosht, pa interes, mërziten. Edhe për ata vinë edhe të flasin, edhe të pyesin, edhe të shëllojnë. A ka mundësi me rikthy këtë vendim? A ka mundësi edhe një herë më bëj bashkë? Pse? Se këta ta dojnë të mirë. E kështu që me shkurëzim i ja u bën qefin edhe i kënaqsh të gjithë armiqtë dhe hasmin, e krye hasmin edhe krye armikun shejtanin. Ndërsa i mërzit ata që i ke dashamirët e zemrës, që i ke njerëzit të cilët gëzohen me të mirat e tua. Edhe mërziten kur ti mërzitesh. Pastaj dëm tjetër është shkatrimi i familjes dhe prishja e lidhjeve farefisnore. Do të thonë, martesa është ndërtim i familjes. Edhe nëse s'kan fëmijë, do të thonë një çift po e ndërtoi një familje grua dhe burr. Do të thonë dy elemente kryesore që e ndërtojnë familjen. Pastaj prej familjeve ndërtohet shoqëria. E tash shkatrimi i kësaj familje. Edhe prishja e lidhjeve miqësore, lidhjeve farefisnore, për arsye se porronohen këtu shumë çka që është ndërtuar. Do të thonë kemi ndërtuar lidhje miqësore. Pastaj secili prej dy anëve, qoftë prej djalit, qoftë prej vajzës, domethënë e ka atë zinxhirin e miqësisë. Mos anë kret ky zinxhir, po prishet, kret ky zinxhir po rënohet. Domethënë sa e sa thyrjet, sa e sa hasmërit, sa e sa shkëputjet në shoqëri po ndodhin. Qofshin ato farefisnore pastaj, qofshin ato miqësore. Domthonë çka? Me prishjen e lidhjes bashkëshortore ose shkurzimit. Gjithashtu humbja e fëmijëve. Fëmijët po mbesin pa prindër. Mo nëse çifti bashkëshortor ka fëmijë, mohon ata fëmijë janë madhe pa babë dhe pa nonë. Sepse fëmijët dojnë me i pas bashkëresht. Mandej fëmijët e keni vërejt ju të gjithë. Në shumicën e rasteve e shprehin, po nga njëherë edhe nuk e shprehin mirë, po e përjetojnë, kur prindërit flasin mirë, kur prindërit dojnë njëri tjetërin, kur prindërit i ndihmojnë njëri tjetërit, edhe kanë raporte të mira me vetë, gëzohen, edhe e shprehin këtë gëzim. Mirë. Edhe që do të thotë se fëmijët dojnë me jetu me prindërit e tyre, të dytë prindërit me pas. Edhe pikërisht prej këto e kuptojmë atë rëndësinë që fëmia atë peshën e madhe që e ka përgjigjet të cilën nuk mundemi mja marrë fëmijëve sa e don nonën apo babën më shumë. Dytë do, apo smurt më do, do me i pas bashkunë, me dytë do me jetu. Dytë do me i pas para syve me i pas të dytë mirë. E shkurzimi, baba në një vend, nona në një vend. E lemo pastaj nëse ndodh që nona më martu dikon tjetër, baba dikon tjetër, ku mbesin fëmijë? Ku do të mbesin fëmijë? Fëmijë do të mbesin rrugës të cilët do të edukohen pa edukatë në fakt. Qëfar do t'i flasin fëmive, të më thonë, nona, qëka do t'i flet fëmive për raportet të mira, me qenë familjar të mirë, kur ajo me babën e tyre nuk arriti me bo raportet mira dhe familjet shnush. Ose dhe baba, qëka do t'i thot fëmive? Qysh do t'i edukën? Qysh do t'i mëson ata që me qenë familjar të mirë, të dobishëm, kur ajo nuk arriti me e bo këto vetë? Gjithashtu, dëm tjetër, edhe humbje tjetër, është shkatërimi e që ndodh, po edhe urrejtja që do të mbetet pastaj mes dy bashkëshortëve, po edhe mes familjeve. Don do të kenë urrejtje për një tjetrin, sepse kjo ndarje nuk ka ardhur rastësisht. Kjo ndarje nuk ka ardhur pa i paraprit diçka. Edhe pastaj këtu, secili kur e largon tjetrin për jetës së tij, mundohet që me arsyetu veten sa më shumë, edhe me nxjerr vënerë, edhe me shprehim lef sa më tepër polën tjetër. Pastaj armiqsohen edhe familjet, pastaj armiqsohen edhe fiset, edhe më gjerë kështu, edhe do të kemi një shoqëri të acaruar, një shoqëri të që ka urrejtje, mbjell urrejtje mes vete dhe zili për njëri tjetrin. Pastaj fëmijët llogaritën e çfarë ambienti do të rritin. Gjithashtu. Të më thënë, asë nuk do të rritën me prender, asë pa prender. Të më fëmijëve që ju vdesin prender, ose ju vdesin njëri prender, e din që nuk e kanë mirë, po fëmijë me prender të gjallë dhe nuk jetojnë me ta. Asë nuk janë me prender, asë nuk janë pa prender. Pastaj, të cili do prendit që jetojnë fëmijët, qoftë nona, qoftë baba, normal që këta, dhe më thënë,
prindrit do të flasin kundër njëri tjetrit. Dhe fëmijët do të edukohen me këtë frymë. Do të rriten duke dëgjuar nonën e tyre vazhdimisht duke folë keq për babën e tyre. Çfarë dashnie pastaj mbetet për babën e tyre tek ta fëmijë? Ose nëse rriten me babën, do të rriten me frymën që vazhdimisht baba do t'ju flasë keq për nonën e tyre. Baba edhe nona e tyre në raportet me syrin janë grua e burr, mirë, po për fëmijët janë prindër. E tash, një baba i cili vazhdimisht u flet keq fëmijëve të tyre për nonën e vet, ose një nonë e cila i flet vazhdimisht fëmijëve keq për babën e vet, çfarë fëmijë do të dalin këta? Çfarë edukate do të marrin këta? Sa jo, nuk pritet tash të baba, fëmijët nëse jetojnë me ta, mi thonë që nona ju ka qenë më e mirë, unë jam i keq, unë jam ai që e kam shkaktuar ndarjen, unë jam i pandërgjeshëm, ose nona më thon këto. Jo, sepse sicili është i prirë, sicili njëri që me ja hudh fojën tjetrit edhe me arsyetu vetën. Pastaj, si rezultat i kësaj, te fëmijët zhvillohet urrejtja për prindrit, që është rrezik i madh, sepse leqës lejohet me urrejt prindrit, po nuk lejohet edhe mos me shprej dashurin dhe i prendere, është obligim me shprej dashurin, sepse mundet me thonë dikush, unë e prendet e mi, janë ndo mirë, po asë nuk i du, asë nuk i ure, ja, nuk mjafton kja, fetarisht, në këtë formë bojmë gjuna, sepse nuk mjafton vetë mos mja u shprej u rejtjen prendere, duhet me u a shprej dashurin, mirë, e qëfar dashurije do t'i shprejhet prindit pastaj, nëse vazhdimisht edukohet në frymën e nonës e cila i fol keq për babën, ose në frymën e në babës e cili vazhdimisht u fol keq për nonën. Normal që do të edukohet në frymën e urrejtjes, edhe do të ndërtohen si personalitet me urrejtjen ndaj prindërve, ose njërit për tyre, ose dhe të dyve. Sepse fola i keq për tjetrin, fol kjo për atë tjetrin, normal që ka mundësi që të fëmijët pastaj të marrin qëndrim urrejtës për të dytë. A është dëm i madh? Kjo është tejet i madh. Kjo është tejet i madh. Sepse po i edukojmë fëmijët që më na urrejt neve. Në fakt, ish dosht me eduku fëmijët që ata më na dosht neve. Pastaj këtë edukat mua përcjell fëmijët e tyre. Këta fëmijë po i edukojmë që më na urrejt. Pastaj po i edukojmë që mos më mbjell dashurinë e fëmijët e tyre, sepse nuk ju dha dashuri këtyre. Gjithashtu, në shumicën e rasteve kur ndodhin shkurëzimet, fëmijët pastaj nuk e gjejnë vetën të njëri prind. Edhe marrin rrugë të gabuara, apo thon rrugën e drogës, prostitucionit, hajnisë të ngjashme. Për arsye se mbeten fëmijët të rrugëve. S'ka më shtëpi që i mbulon ata. Nuk ka më familje që i strehon ata. Sepse familja është prej burrit edhe prej gruas, prej nonës edhe prej babës, ndërsa këta nuk e kanë më këtë strej, te cili do prind që do të jetojnë e kanë gjysmën e stres, edhe ashtu të sakatosur. Edhe për gjysmë, po edhe të sakatosur. Gjithashtu, shkurëzimi është indikator i fort se të shkurëzuarit nuk mundën më me gjithë rahati në jetën e tyre tashme bashkëshortore. Pra të sot, dëgjojmë rastet të shumta ku një vajzë është martu disa herë, 2 ose 3 herë, ose një djallë është martu 2 ose 3 herë. Mirë, hadë herën e parë, ka ndodhë, mirë po, pse 2 herë më shkurëzu, pse 3 herë, për arsye se fështirë është më me gjithë rati, fështirë është më me gjithë qëtësi familjare për ata të cilët shkurëzimin e kanë majët e gjumës, për ata të cilët shkurëzimin e kanë zgjidhjen e parë, për ata të cilët bëjnë shkurëzimin, qoftë gruaja, qoftë burri, të cilët e bëjnë shkurëzimin për arsyen më të paarsyeshme, për arsyen më banale. Edhe kështu pastaj do të jetojnë, edhe kështu do të jetë jeta e tyre. Andaj, para se të marrim vendim për shkurëzim, para se të marrim vendim që të ndami prej njeriut me të cilin e bashkuam jetën dhe i bashkuam të gjitha sekretet e jetës, para se të marrim vendim që të ndami me njeriun me cilin bashkarisht i bëjmë një strej të fort, të fuqishme, fëmijëve, familjes, para se të marrim vendim me i dhonë për fund të gjitha këtyre, ti mendojmë të gjitha këto pasoja dhe këto dëme të cilat i shkakton shkurëzimi. A ja vlen apo nuk ja vlen? Gjithsesi nuk ja vlen. Mirë po duhet ta bindesh vetën se nuk ja vlen.